Përshëndetje shikues të Channel One, mirë mëngjes shikues të Info Morning, jemi sërish sot së bashku në këtë ditë të martë, ku data shënon 3 qershor për të qëndruar dhe për të vijuar me zhvillime dhe informacionet më të fundit. Do të nisim si gjithnjë me ndryshimet që kam pësuar temperaturat e motit, do të shohim cilat janë ato minimale dhe maksimale dhe cilat do në shëqyrojmë për gjatë gjithë orve në vijim të ditës së sotme dhe do të rikthehemi sërish së bashku në studio. Kanë që këto ndryshime që kanë ndodhur në kursin e parashikimin e motit për ditën e sotme, ndërsa në këto momente do të ndjekim ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor. Shtypit e ditës paralajmëron edhe më një herë fillimin me pasqyrimin e tij për ditën e sotme. Do të nisim me gazetën Shekulli, në cilën do të mund të lexoni Basha Sulmon Lazarati në shkykur artikulli i kësaj të përditshme për ditën e sotme për të vijuar më në brëndësi takimi kreu i Partisë Demokratike i bën autopsi në thonjza narkotrafikut në Bastionin Blu dhe parave që i përdor krimi. Analiza për dëmin që droga i bën rinis, ekonomisë dhe vendit, alatët bojkotojnë tryezën e të djathtë të sallambushet me antar të forumit rinor të Partisë Demokratike, do të mund të lexoni në faqin 6. Rama i tregon derën serbit anti-shqiptar, kryeministri Sulmon Ashpër deklarimet kundër Kosovës të patriarkut Irenei, bojkoton Darkën dhe kritikon gjatë takimit në kryeministri Berisha ndërron deklaratat brënda natës pas sulmeve të besimtarve musliman në Facebook në faqen 4 dhe 5. Vjoj më tej dosjet e reja të ish-ministrave në prokurori në faqen 6, atentati vrasja e Viktor Skejës hapen dosjet e krimeve të ish-drejtorit në faqen 3, ashtë ortodoksia anti-shqiptare në faqen 8, ligjiri, borxhet e biznesit nga nesër nisin kamat vonesat për debitorët në faqen 10, më në brëndësi incidenti, dritan dajti godet shefin e policve në burgun 313 në faqen 2, shkëllqim cani nuk do të rritet shmimi i
energjisë në 2014 në faqen 10. Shqipe Sallaku i mshoq viktima reale filmit Vrasja në Gjueti në faqen 16 dhe 17. Ismail Sula, zoti na ruan nga ysjellsi pa kontrolli i zbërishtit në faqen 12 dhe 13, është ky pra një banor i zonës ysbërishtit i cili ka dhënë edhe detaje për mënyrën se si funksionon ujësielësi në ato zonë dhe do të mund të lexoni në brëndësi të gazetës Shekulli. Dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme, ka qenë gjithçka që kjo e përditshme ka sjell për lexuesin e saj në këtë ditë të martë, kanë qenë disa nga zhvillimet e rëndësishme politike, por duke mos lënë pas edhe ato ekonomike dhe kulturore. Bëmi gati për të kaluar në këto momente tek një tjetër gazet, është e radhës gazeta Koha Jone, e cila vjen me krye artikull ish ministri Genc Polo gati për në prokurori. Kryeministri Rama nuk stepet para heshtjes së drejtësisë ose në burg të korruptuarit ose ndryshim të kupolës së drejtësisë. Për dy ish drejtorë të përgjithshëm dhe tre ish zëvendës ministra është lëshuar urdhëri i mos lejimit të daljes së tyre jashtë shtetit në faqen 3. Vjoj mëtej, Erion Velia i fëmi ndjes për fjallorin e përdoru në parlament në faqen 3. Takimi në Kryeministri, Rama, deklarata e Irinejt e padëshiruar në faqen 3. Analiza si përmare kërkom përgjigje në faqen 16, opinion marshimi nacionalistve në faqen 8. Fotoreportaj. Shëngjini në pritje të vërshimit të pushuesve në faqen 14 speciale, këpuca e arte botrorit, 10 sulmuesit favorit për trofeu në faqen 22. Konsulit e nderit dhuratë pediatris, një kënd lojrash për fëmijet Yllin Droqi, iniciatori këti aktiviteti humanitar në faqen 8. Ja gabime që s'duhet të bëni kur mbani diet speciale shëndetësi femrat me diabet, më të rizikuara nga sëmundjet e zemrës në faqen 18. Ëndrat i japse disa i kujtojnë e të tjerët jo. Koment dëshmorët e luftës dhe antishqiptarizmi grek. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës së Koha Jon për ditën e sotme, do zhvendosemi në këtë moment tek një tjetër e përditshme, është radha e organit televizijës socialiste për integrim, vjen e përditshja integrimi me kryeartikull matura shtetërore 2014, Nora Malaj, mirë menaxhimi dhe cilësia qasja jon e re në arsim. Kryeministri Rama, krenar për ministren dhe zëvendës ministren, ndërruan faqen e maturës në faqen 2 dhe 3. Vjoj mëtej Ilir Meta, krenar për bashkëtesën e tolerancën fetare në Shqipëri. Kreu i kuvendit pret tërshenjë të rinë ti patriakun egumenik të Konstantinopolis, Bartolomeu i parë në faqen 4. Ministri qelë se zonin e mbjeljës së ullirit Edmond Panariti ndim fermerve në të gjithë vendin me fidanci ilësor në faqen 3. Akuza ndaj fas për trafik droge, flet Luan Rama për fshirja politikës në prishimajin se antartë të NATO-s të jetoj prokuroria në faqen 4. Efektet e zgjedhjeve në krizën e eurozonës në faqen 12, Spartak Braut evidentojnë problematikën e emërimeve të mos ketë ndryshime si pas mazhorancave. Konferenca e kryetarëve shqyrton kërkesën e Partisë Demokratike për komision hetimor për emërimet në administratë. Petrit Vasili të bëjmë ndryshimet e duhura ligjore për të qetësuar politikën lidhur me emërimet në faqen 5. Gajani, që shori muaj udhëtimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, ambasada e Italisë pritje për festën e Republikës në faqen 4. Dhe me këtë shkrim kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Integrimi për ditën e sotme, për të vijuar në këto momente me një tjetër të përditshme, do tjetë e radhës gazeta Mapo, e cila vjen me kryeartikull grafiku i ndryshimit të pensioneve deri në vitin 2020. Raporti Bankës Botërore rekomandon se mosha e daljes në pension për gratë duhet të rritet deri në vitin 2020 dhe jo deri në vitin 2032. Ngushtimi e ndeku ndërmjet pensioneve mesatare dhe minimale, indeksi pensioneve në përputhje me inflacionin të bëhet menjëherë pas vitit 2014, cani reforma në energji dhe pensione urgjente për buxhetin në faqen 9. Në brëndësi, Goro kundër Omonias, Himara, Bashki
me Vranishtin dhe Lukovën në faqen 5. Paketa kundur drogës, Basha, moratorium për skafet, lista kandidatës të pa inkriminuar në faqen 4. Përshkallëzohen denoncimet, ish-ministrat të tjerë para drejtësisë përgatiten dosjet e reja penale, para lajmërimi kryeministrit. Vlorë, shetitorja e Buzdetit, nis shembja shtëpive, konflikti me banorët në faqen 8. Në opinion dhe editorial, reflektim bi debatin e reformës arsimit të lartë në faqen 10, turpi që do të ambaj në jetë të shtypin e shkruar, shenjtëria munguar në mes të kryeqytetit. Rrezikohet Brazil 2014, akuza ndaj FIFA-s për trukimet të ndeshjeve në faqen 17. Zgjedhjet në Kosovë, intervista Albin Kurti, jemi bi të perëndimit, por duam më shumë Kosovën në faqen 14. Në ngërç, shikoni në këtë karikaturë dhe detajet do të mund t'i kuptoni më në brëndësi. Nishani, kundër qeverisë, paketa ligjeve ushtarake antikushtetuese, është kjo deklarata e kreut të shtetit Bujar Nishani, dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sot. Me ka qenë gjithçka që kjo e përdiqme ka sjellë për lexuesin e saj në këtë ditë të martë, ndërsa në këto momente do të bëhemi gati për të vijuar me një tjetër të përdiqme, dhe do të jetë e radhës gazeta Rilindja Demokratike që vjen me krye artikull paketa antikartel e Bashës. Vezullimi skafeve, verifikim të zgjedhjeve dhe kandidatëve, është ky krye artikull i bashkëqëruar dhe me këtë shkrim të cilin do të mund ta lexoni më në brëndësi të gazetës Rilindja Demokratike për ditën e sotme. Gjithsesi, në më në brëndësi të saj do gjeni Rama rritje me 20% çmimeve në universitete, nisin protestat. Berisha, Rama zgjodhi kryepeshkopin Irinej Sinun të vizitës së tij në Beograd, vjedhjet me dhunë dalin jashtë kontrollit të policisë, terror në Tiranë, fjere e Sarandë, çunat e Tahirit, gjysmë ton drog me gomonën në Itali, dhuna dhe vrasjet në Egjipt të lidhura me këshilltarët e Ramës. Daily Mail, viktimat akuzojnë Tony Blair, i krishter po parkrishti në zemër nga Ruben Avgjiu në faqen 18. Kryebashkiaku i Prishtinës akuzon Ramën Ahmeti, vizita e Irinejt në nënshtrim dëshmi e leadershipit të dobët. Ka qenë në këto pra deklaratat të cilat kanë ardhur në këtë formë në brëndësi të gazetës Rilindja Demokratike, dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme. Do të kalojmë tek një tjetër e përditshme, është e radhës Tirana Observer, në cilën do të keni mundësi në të lexoni Rama Berisha sulmojnë patriarkun serb, provokimi i kryepeshkopit serb Berisha, Irinej ka duar dhe shpirt të lyer me gjak shqiptar, është tension në takimin mes kryeministrit dhe klerikut serb. Rama Irinej abuzuat me mikpritjen ton Shpend Ahmeti, leadershipi dobët dhe politik amatore. Shohim më tej të tjera shkrime, gjykata kushtetuese, hetimi për tatimet, jap se duhet lejuar opozita në faqen 4, kryeministri të tjerë ish-ministra në prokurori në faqen 2. Opinion slavizmi i Hemsut në faqen 10, një tjetër opinion në komision që t'u jap fund të gjitha komisioneve nga Luan Kurti në faqen 11, një komunikim me deputetën e zonës time Albina Deda, kritik mbi kineman e Pasolinit në faqen 15. Si mos të mashtroni etiketat ushqimore, një udhëzues për leximin e tyre në faqen 19. Më në brëndësi speciale, operacionet amerikane që ndryshuan historinë në faqen 12. Nga Luan Ramo, Ernesto Sabato gjithnjë ndërroja vendin e të parëve në faqen 16. Kërkesa Banka Botërore, reform urgjente, është ky shkrim pra dedikuar zhvillimeve ekonomike dhe konferencës së mbajtur nga dita e djeshme sa i takon raportit të publikuar nga Banka Botërore, në të cilën ka qenë i pranishëm edhe ministri i ekonomisë Shkëlqim Cani, i cili ka deklaruar se çmimi i energjisë elektrike nuk do të rritet për vitin 2014 dhe janë dy reforma të rëndësishme që duhen ndërmarrë me një urgjencë dhe me shpejtësi në mënyrë që ato të realizohen sot dhe jo nesër. Bëhet fjalë për reformën e pensioneve dhe atë në sistem
sistemin e energjisë elektrike. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Tirana Observer për ditën e sotme. Do të kalojmë në këto momente tek gazeta Shqip në të cilën do të mund të lexoni. Rama Irinejt abuzove me mikpritjen, deklaratat e kryepeshkopit serb ndezin debat politik. Berisha akuzon kryeministrin Rama, kryebashkiaku i Prishtinës shenjë leadershipi të dobët. Kreu ekzekutivit bojkoton drekën zyrtare të organizuar nga kleri ortodoks. Internacionalizmi fetar dhe nacionalizmi serbo-madh në faqe 9, fiksfare Universiteti Shkodrës 100 euro për një provim në faqen 8, energjia dhe pensionet, reformat të dhimshme nga ekonomia në faqen 10, panajiri librit, aventurat e jashimit në bërin në Prishtinë. Se ka moshën, është ky një tjetër shkrim i cili vjen në faqen 9, dosjet e reja për ministrat e Berishës, kreu i Partisë Socialiste paralajmëron padinë në prokurori, deri tani asnjë zyrtar nuk është zyrtarisht nën akuzë. Prokurorët detyrohen të tregojnë se ku do të shkojnë me pushime në faqen 7, Partia Socialiste kërkon hetim nga 2009 për emërimet në administratë në faqen 5. Dosja kriminale e ish-drejtorit të Çezit, Viktor Skeja, i vrarë të dielën në Tiranë, dyshohet për grabitje banke në vitin 1997. Dog Show Tirana, eventi i parë kinologjik në Shqipëri, intervista nga Blendi Strakosha, moderatori i programit në faqen 14. Top Fest 11, 4 grupe që garojnë për trofeon, do të mund të lexoni këtë shkrim në faqen 20, portreti Berlinit nga Jason Goodwin, do të mund të lexoni pra është dhe libri më i ri i sjell në treg nga shtëpia botuese. Ndryshe, stina, alergji dhe të mirat e kamomilit në faqen 17, psikologjisht përfilja është më e keqe se tallja në faqen 18. Urbanizimi një ditë mbi qytetet në faqen 19 të gazetës Shqip dhe suplementit ndryshe. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Shqip dhe të suplementit ndryshe, të cilën do të keni mundësinë ta lexoni në brondësi të saj. Në këto momente do të vijojmë me një tjetër gazetë, do të jetë e radhës gazeta Tema, e cila vjen për lexuesin e saj me kryeartikull inaugurimi Tirana, kryeqyteti ortodokse për një ditë në faqen 6. Shtyhen sërish zgjedhjet në Partinë Demokratike, frikën nga debatet apo përçarja, ekzekutohet ish-drejtori i Çezit, kanë qenë këto disa nga titujt kryesor të gazetës Tema, ndërkaq do bëhemi gati për të vijuar më një herë me një tjetër të përditshme. Do të jetë e radhës gazeta Telegraf, e cili vjen për lexuesit e saj me një titull krejtësisht ndryshe nga ç'kemi mundur të shohim deri në këtë moment nga të përditshmet tona, të cilat janë fokusuar tek debati kundra kreut katolik, kundra klerikut katolik, por edhe ngjarjet edhe në vrasjen e ish-drejtorit të Çezit në Kurbin, ndërsa gazeta Telegraf vjen me kryeartikull tapite pronarëve, pasaporta për në Bashkimin Evropian, pra është fokusuar tek një çështje tepër e ndjeshme për ata që i prekë drejt për së drejti, shtyhet miratimi i raportit për statusin e vendit kandidat, vendimi përfundimtar do të jepet në 23 qershor pas miratimit të raportit të Kies dhe ati të Strasburgut për pronat më 17 qeshor, ja skenari për 10 detyrat e shtëpis në faqen 2 dhe 3. Edi Rama në javët në vazhdim ish ministra dhe zyrtar të lartë do dërgohen në prokurori në faqen 4. Lulzim Basha, lanca jon jo politike, protesta për të ndalur drogën dhe oligarkët e rinj në faqen 3. Konsul, krye konsuli Yllin Droqi, një këndë lojra, dhurat për fëmijët e pediatris që kalojnë ditët në spital në faqen 11. Shoqata antikorupcion, krye vjedhja radhës nga një qeshori Alp Telekom u grabi qytetarëve shqiptar 22.5 milion dolar pas rritjes së vlerës së taksimit të telefonisë fikse në faqen 4. Dhunohet monumenti i heroinës së popullit Mine Peza, fletë Dalan Buxheli pas Ismail Qemali dhe 5 heroinëve të Vigut, ky është dhunimi i tretë në mes të Tiranës. Heshtje organeve kompetente dhe Komitetit të Veteranëve në faqen 11.
Fletë Gzim Gjoni, komuna e Leshnjës, zona martire e luftës së dytë botërore dhe krijimi i qetës partizane në Kulmak në faqen 14. Notat e provimit matura shtetërore 2014 ja rezultatet e testit për provimin e detyruar për nxënësit e Tiranës dhe rrethëve të tjera. Teza nota shkallëzuar dhe ajo zyrtare në faqen 16. Në opinion dhe koment, a e meritojmë statusin? Nga Anton Dede në faqen 6, Fanoli dhe Shërbesa e parë në Shqip në faqen 8, Krya Shiku i Shkodrës, Cuf Shkreli. Në faqen 7, në mozaik dhe aktualitet do gjeni ishte përndjekurit politik që janë në greve në Euris marrin çelësat e institutit, u heq asistencën 472 familjeve, pa di krye komunarit, aktori Lufti Hoxha, dakordohet me gladiatori i art në faqen 5 dhe të tjera shkrimet do të mund të leconi në brëndësi të gazetës Telegraf dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj të përditshme për ditën e sotme. Do të vijojmë me një tjetër gazetë dhe radha është e gazetës shqiptare cila vjen me titull kryesor reforma në pensione, propozimet, opcioni i parë, rritja arktimesh, i dyti heqje kontributesh, dy variantët e bankës botërore. Zbardhen propozimet, deri në vitin 2020 do të rritet mosha 65 vjeç për gratë, plani afatgjatë në vitin 2080. Mosha do të barazohet në 70 vjeç për të dyja gjinit. Është ky kryeartikulli i gazetës shqiptare për ditën e sotme. Për të vijuar më tej, vrasja e Viktor Skejës në Tiranë, zanafilla e Sherrit në Laç në vitin 1997. Ekzekutimi i shkreut të çes dëshmia pash makinën e krimit në faqen 7. Arkeologji Gjergj Frashëri Pompei u varros me vendim shtetror në faqen 18. Kreu i qeverisë Rama Irinej abuzoi me mikpritjen kafyrë shqiptarët në faqen 5. Fier përdhunoi 10 ditë vajzën 17 vjeçare, arrestohet. Tahiri Panariti, ministrat më të suksesshëm të qeverisë Rama. Pierin Ndreu të heqim ata të Partisë Demokratike, dikush nga Partia Socialiste ka gëlltitur çorb në faqen 2. Opinioni ditës, vdekja nga çnderimi në faqen 21, shteti i arbrit në faqen 28. Matura shtetërore, program i plot për testin e matematikës, ja ku duhet të fokusoheni 5 faqe speciali dedikuar zhvillimeve më të fundit nga arsimi, dedikuar detajeve rreth të zhvillimit të provimit të matematikës për të gjithë maturantët të cilët ndodhen në këtë fazë nivelit të studimeve të tyre. Kemi përfunduar këtu edhe titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sot. Me do të vijojmë me një tjetër gazetë, është e radhës standard, e cila vjen me tituj kryesor paketa opozitës, çfarë parashikohet për zgjedhjet lokale të 2015-ës, si do të verifikohen kandidatët, bashkë aparate drogës për të blerë zgjedhjet dhe zbardhur narkotrafikantët nuk u vën në faqen 2. Atentati në Sanxhak Viktor Skeja në vëzhgim vrasësit u njoftuan kur viktima po futej në makinë në faqen 8 dhe 9. Reagimi Ramës, Shqipëria është vendi më i gabuar për deklaratat e patriarkut serb në faqen 4, raporti KE-s pritet rekomandimi e statusit vende skeptike ende pa qëndrim. Komisioni Sigurisë mbledhje pa kuorum, PSLS-i i përplasën për presidentin dhe ushtrinë në faqen 5, droga e divjakës, piloti italian mohon për fshirën këmbgul, erdha për turizëm, Lezhë, vetvrasja pas shkarkimit nga puna, prokuroria nisë hetimet në plazhin San Cataldo, sekuestrohen 467 kg marijuan, droga me gomone nga Shqipëria në Logos Dart, dashuria a nuk fillon sa po të shoh ty, do të mund të lexoni në faqen 13 deri në faqen 17. Vijojmë më tej, reforma në arsim, studentët protestojnë para kryeministrisë, drafti favorizon privatët dhe rrit tarifat në faqen 11. Lista me emrat farmacistët ja ku janë miratuar certifikatat në faqen 10. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës standard për ditën e sot, me bëjmë i gati për të vijuar me një tjetër gazetë, do tjetë e radhës e përdishmja dita në cilën do të ledzoni arkivi, është ky kryeartikulli gazetës dita për ditën e sot, me një përpjekje për të zbuluar, çfarë fshihet pas fjalëve të çuditshme të Berishës në kuvend, unë jam arkiva, kujdes me mua, a janë dubluar dosjet në vitin 1992, agjendat e Asfaliz dhe UDB-s në politikën e pas 90-s, përgjimi grave të deputetëve, sigurimi i fshehtë brenda sigurimit legal që do duhet të çonte në qeli ish presidenti, njeriu me dosje ish
shërbimit serb që ai emëroi zëvendës ministër, takimet e Hajdarit për të cilat Ramiz Alia heshti njerëz me rastu që nuk janë thjesht për këtë rinj, ana erret e raporteve Tiranë-Prishtinë-Beograd në faqen 23. Vjerit të bashës të skadon sot afati jetimit, i njëti marifet me kseran dhe dosjet Bel Air Taçi Oil në faqen 67. Tre ministrat e tjerë që pritet të paditën, ndërko që sinjalizohet kalzim për Bodën, Pollën e Rulin të nëncimet e para, por rëshqasin. Incidenti që fandodhi mes Ramës dhe klerikut serb në zyren e këmës, falje tensionit një detaj nga një reagim revolte dhe një analiz mbi qëllimin arritur të Irinejt. E rral fotot miliarderi rus fest të vajzës në Saran, që përndodhin mbrëmë në Saran dhe kush është Dimitri Ribolvev në faqen 13. Dëshmia ekskluzive dosjet e plota e divjakës si pas Bajramit. Detajet asaj që ka thënë dhe çfarë nuk ka thënë para hetuesve Sajmir Bajrami në brëndësi, mjek dhe jurist si pas modelit Amerikan në faqen 11. Promocion, loja, makina dhe para njoftim nga shoqata Gora. Gjithashtu do të mund të lexoni këtë njoftim për të gjithë interesuarit në brëndësi të gazetës Dita dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj gazete. Do të kalojmë në këto momente në një tjetër të përditshme, është e radhës Gazeta Balkan që vjen me titull kryesor hetim për korrupsionin të disa ish ministrave. Rama kritika patriarkut Irinej shpërfille besimin na ke fyer. Kredite buta të bllokuara deri në 7 orë, ndërsa këto dhe të tjera shkrime pra do të mund të lexoni në brëndësi të gazetës Balkan. Për ditën e sotme dhe këtu kemi mbyllur titujt të kryesor të kësaj të përditshme dhe jo vetëm, por kemi mbritur në fund të hapësirës dedikuar tërsisht zhvillimeve më të fundit, siç janë ndryshimet që ka mësuar temperaturat e motit, ndryshimet që ka mësuar kursi i këmbimit valutor, gjithashtu edhe informacionet më të fundit të cilat vijnë nëpërmjet pasqyrimit të shtypit të ditës. Në këto momente do të kalojmë vetëm në pak çaste publicitet për të rikthyer sërish dhe për të vijuar me pjesën e dytë. Shikues të Info Morning, jemi rikthyer së bashku në studio për të vijuar me disa nga zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Do të ndalemi në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste të mbajtur gjatë ditës së djeshme. Qeveria e Tiranës i ka kryer detyrat e Europës dhe vendimarrja i takon Komisionit Evropian, ka qenë vlerësimi i kryeministrit Edi Rama në pritje të vendimit të Brukselit për statusin e vendit kandidat. Ai kërkoi nga Europa të kundërpërgjigjet presionit të forcave ekstremiste që nuk duan zgjerimin, duke akuzuar opozitën për një agent kundër shqiptarve. Rama paralajmëroi se ish-ministra të kabinetit Berisha shumë shpejt do të thirrë në prokurori me akuzën e korrupsionit. Vetëm një ditë para publikimit të raport progresit nga Komisioni Europian, kryeministri Rama flet për statusin e vendit kandidat. Rama deklaroi se qeveria e Tiranës i ka përmbushur të gjitha kërkesat e parashtruara, duke theksuar se Bashkimi Europian sot gjendet përballë dilemave të mëdha dhe forcave ekstremiste pro dhe kundër Europës së Bashkuar. E kemi kryer detyrën. Pastaj vendimmarrja në Këshillin Europian i takon të gjithë vendet anëtare dhe pas zgjedhjeve europiane që hapën një debat shumë të madh dhe e kanë vënë Europën dhe të ardhmen e saj si Bashkim Evropian përballë dilemash të forta. Mëtej në fjalën e tij, Rama është ndalur në reformën në drejtësi nga ku ka paralajmëruar përfshirjen e ish-ministrave në rrugën për hetim nga ana e prokurorisë. Të tjerë ish-ministrat do të përfshihen në rrugën e kërkesës për hetim nga ana e prokurorisë dhe të tjerë ish zyrtarët lartë po ashtu do t'i ndjekin në po atë rrugë. Ne nuk do të rreshtim me proceset e auditimeve dhe të hetimeve të brendshme. Kryeministri Rama nuk ka lënë pa thumbuar edhe agjendën e opozitës, duke akuzuar se nuk ka dhënë kontributin e saj në interes të agjendës europiane të shqiptarve. Një agjendë si e ndryshme nga agjenda e qeverisë, krejtë ndryshme nga agjenda e shqiptarve për shkak të një qasje opozitare tërsisht kundërproduktive. Kundërproduktive për opozitën, po kjo është problemi opozitës, po kundërproduktive edhe për punën e përbashkët që duhet bëjmë, qoftë në parlament, qoftë jashtë parlamentit, ku secili kuptohet ka rolin e vet. Këto deklarata kryeministri Rama i bëri nga mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Italia ka konfirmuar edhe një herë mbështetjen për Shqipërinë për dhënien e statusit të vendit kandidat në muajin qershor. Ka qenë ambasadori italian në Tiranë, i cili ka patur
edhe tonë optimiste për datën 23 qershor, data e cila është vendosur që Komisioni Europian do të publikoj edhe progres raportin për marrin ose jo të statusit e vëndit kandidat. Në ditën e Republikës Italiane, ambasada e Romës në Tiranë ka arritur të mbledh bashkë përfaqësuesit e majorancës të opozitës në një klim të tensionuar politike. Në fjalën e rastit, ambasadori italian në Tiranë Massimo Gajani ka konfirmuar mbështetjen e Italisë për dhënien e statusit kandidat të Shqipërisë në 23 qershor. Fillon sot një muaj i rëndësishëm për Shqipërinë dhe për udhëtimin e saj drejt Evropës. Shqipëria e ka merituar marrjen e statusit të vendit kandidat që në 10 orën e kaluar, edhe sa i takon mënyrës së ndërrimit të qeverive dhe reformave të realizuara që nga fillimi i qeverisjes PSLSI. Italia mbështet integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian në rrugën e saj drejt Evropës. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin kryeministri Edi Rama, kryetari i Kuvendit Ilir Meta dhe kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha, si dhe përfaqësues të trupit diplomatik dhe përfaqësues të medias. Festimi janë zhvilluar dhe në Vlorë dhe Fier. Opozita ka nisur konsultimet me shoqërinë civile lidhur me aksionin kombëtar kundër drogës, por edhe lëvizjet e ardhshme politike. Gjatë fjalës së tij, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paraqiti një sër propozimesh konkrete edhe në drejtim të qeverisë, ndërkohë kreu i të drejtave të konsumatorit Altin Goxhaj akuzoi qeverinë për uzuptimin e shoqërisë civile si një instrument tepër i rëndësishëm për të reaguar ndaj padrejtësive. Përgatitja e një pakete ligjore dhe masash për vendosjen e sistemit verifikimit për të gjithë kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet për pushtetin qendror apo të vendor, duke nisur nga zgjedhjet e ardhshme vendore. Rivendosjen e moratorimit për skafet për 2 vitet e ardhshme. Përgatitja e një pakete masash për ndërgjegjësimin e shoqërisë, komunitetit për rrezikun e rëndë dhe imediat por dhe rrezikun afatgjat nga fuqizimi industrisë dhe trafiqeve të lëndëve narkotike në vend, si dhe marrjen e masave për fuqizimin dhe stimulimin e rritjes pjesëmarrjes qytetare në policimin komunitet dhe në veçanti rolin aktiv kundër drogës. Koncepti i kësaj paraje të pisët, e cila po shumëfishohet dhe po pushton Shqipërinë, lidhet shumë ngushtë edhe me një aspekt që duhet jemi sot korrekt të ta themi, ka një heshtje të shoqërisë civile, pasi shoqëria civile në Shqipëri, pjesa unë flas për pjesën e OJF-ve, sektorit OJF-ve, në një formë apo në një tjetër, është e kapur nga kjo qeveri. Prandaj, në vijim unë do të doja që më shumë theksoj disa elementë që kanë të bëjnë me mënyrën se si duhet shpaloset. Kjo lloj veprimi që të jetë sa më i frutshëm, po efikas. Konsujt e nderit i kam bërë një dhurat fëmijeve në ditën e një qershorit të cilët e kaluar në spital ndryshe nga të gjithë bashkëmoshatarët e tyre, një park lojrash brenda pediatrisë për të harruar vuajtje dhe sëmundjen. Kreu i shoqatës konsulli i nderit të Meksikës, zoti Yllin Ndroqi, tha se do të ketë gjithmonë për kujdesje për këta voglush. Kanë mision diplomacin, por për një ditë, kanë vendosur që mision të tyre të kenë humanizmin. Ndërsa atmosfera e festës së fëmijëve vijon, shoqata e konsujve të nderit të Shqipërisë ka menduar t'i dhurojë gëzim të vegjëlve që këto ditë të hareshme janë të detyruara t'i kalojnë në pavionin e pediatrisë. Janë 28 konsujnderi që së bashku u kanë sjellë buzëqeshje atyre përmes një këndi të veçantë lojrash për fëmijët e këtij spitali. Një përfaqësi e shoqatës, kryetari i saj, konsulli i nderit të Meksikës në Tiranë, Yllin Ndroqi, ai i Maltës, Tom Preku, dhe i Malezisë, Gentian Sulaj, ishin në pediatri për të dorëzuar donacionin, por edhe për të përçuar mesazhin se kjo shoqatë do të vijojë të qëndrojë pranë atyre që kanë nevojë. Kryetari i shoqatës Yllin Ndroqi tha se ky ishte si pari një aktiviteti të tillë për shoqatën e konsujve të nderit në Shqipëri dhe shpresonte se këto dhurata mund të sillnin sadopa gëzim fëmijëve. Kemi menduar t'ju vim sot në ndihmë me disa dhurata, me disa lodra që ju keni këtu pranë. Që gjatë gjithë ditëve që jeni të shtruar këtu për të ushëruar, të keni mundësi edhe të lozni këtu, të argëtoni me njëri tjetrin, unë do t'ju uroj në emër të gjithë konsujve të nderit, që ju të shëroni sa më shpejt dhe të jeni pranë familjeve tuaja. Mbështetje premtuan edhe konsujt e Maltës dhe Malezisë. Lodrat tona ju nuk ju bajnë as të pasur, por si thuash ju tërheqin pak vëmendjen nga mbështirësitë që keni,
dhe ju bajnë me kujtu që dikush është afër jush. Është një ditë që na bën ndihemi pak më mirë se sa zakonisht, se kemi pas mundësi të kemi një kontribut minimal në jetën e këtyre fëmijëve. Shpresojmë të kemi mundësi të jemi më shpesh ku afër këtyre për të dhënë më shumë kontribut serioz dhe që të thotë gjëra. Lisharse, shtupi kukullash dhe lodrat e preferuara sollën shkëlqimin në sytë të vegjëlve, por surprizat për ta nuk mbaruan me kaq. Aktorët e njohur të Portokallis, Luzia dhe Erioni, kanë interpretuar posaçërisht për fëmijët, duke u sjellë atyre shumë buzëqeshje. Ore, disa të bukur që kanë këto kalamojt, kështu si që ndu më i morë gjithë të shpia ime, se i kom shumë qef. Do që kanë i këshpia Luzës, ma? Jo, vini me të ta Luzën të shpia ime. Të përkë të gatuaj më mëllësira. Jo, si? Mua, pse? Pse? Pas kam frikë Luzën. S'kam për t'ju adhon lodrat. Po janë fëmijët lodrat, me nuk janë tuat. Fëmijët janë lodrat, s'kam për t'ju adhon. Shimi, i kanë fëmijët lodrat, o njeri. Ashtu? Ha, do t'ja apështi lodrat. Mirë pra, me që i kanë fëmijët lodrat, do t'ju ajap gjithë kalamojve lodrat, se unë jam nona! Ja, edhe pse nuk patën mundësin të festonin një qershorin, ata thonë se kjo ishte festa e tyre. E bega. Qëfar durat e ke marrë sot? Po botin e dhe... Të përqen durat? Po, fender. Nisa, qëfar durat e more të sot? Shofu pak të që hajsh kjo, kuku? Po. A, e zgjo dhe veç? Po. Të përqen? Po. Alesja bat. Sa vjeqet e Alesja? 5. Ma vitare. Edhe shpia dhe kjo. Je gëzuar sot? Po. Vetë shtetit, këta fëmijë marrin pak vëmendje, andaj shefja e pavionit të hematologjisë, Anila Godo, falenderon shoqatën e konsëve të nderit për këtë iniciativë. Në radhë të parë falenderoj vërtet shoqatën e konsëve të nderit dhe në mënyrë të veçantë kryetarin e kësaj shoqate, zotin Lind Roqi, të cilët sot në shërbimin tonë, një shërbim me fëmijë që kalojnë ditë të vështira, kanë sëmundje serioze dhe ka një periudhë të vështirë të jetës tyre. Pra kjo shoqatë sot në pavion Solli Gëzim, Solli Hare, shoqata e konsujve të nderit, në një ditë të veçantë transmetuan për të gjithë qytetarët e vendit ndjenjën e humanizmit, të përgjegjësisë, të qytetarisë, të solidaritetit, atë që çdo qytetar duhet ta ketë në shpirt dhe ta bëjë në çdo ditë të jetës së tyre. Që prej krijimit të saj, shoqata e konsujve të nderit të Shqipërisë është angazhuar në një seri aktivitetesh, jo vetëm diplomatike, por edhe ekonomike, humanitare e të tjerë. Do ndryshojmë krejtësisht temën në informacioneve tona, pasi do të vijojmë me zhvillimet nga ekonomia. Prezantohet në Tiranë raporti mbi rishikimin e financave publike, ku të pranishëm ishin ministri i financave Shkëlqim Cani, si dhe përfaqësues të Bankës Botërore. Sipas ministrit të financave, duhet të kryen me shpejtësi reformat në pensione dhe energjetik, pasi këto dy sektor vazhdojnë të rëndojnë ende buxhetin e shtetit. Reforma e pensioneve kërkon një zgjidhje të shpejtë, kështu ka deklaruar ministri i Financave Shkëlqim Cani gjatë prezantimit të raportit të publikuar nga Banka Botërore, ka ku ka theksuar se kjo arrihet me anë të zbatimit të projekteve makroekonomike eficiente. Jo më pak të rëndësishme ka konsideruar edhe reformimin e sistemit të energjisë elektrike, duke e cilësuar si një reformë të thellë dhe komplekse, por shumë të rëndësishme me qëllim kthimin e këtyre dy sektorëve në shërbim të biznesit dhe të publikut. Ne po synojmë të zbatojmë mekanizma që do të minimizojnë rreziqet që burojnë nga parashikimet makroekonomike. Sektorin e energjisë dhe skemën e pensioneve. Gjidhja e problemeve të sektorit energjisë është një reformë e cila fillon dhe mbaron me energjinë, por në fakt është një problem thelbësor dhe për financat publike. Pensionet. Kjo reform kërkon zgjidhje sot dhe nuk mund të lëmë për nesër, parësi do jetë shumë vonë, kuptohet që buxheti paguan shumë për këtë skemë dhe do të na duhet që t'japim një zgjidhje sa më të shpejtë. Më herët edhe Banka e Shqipërisë në raportin e publikuar ka shprehur shqetësimin për rritjen e deficitit monetar për shkak të importit të energjisë elektrike. Raporti u publikua nga vetë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Ardian Fullani. Do dalemi në një tjetër material, por çfarë la në histori mbreti Juan Carlos që nga rikthimi i Spanjës në një vend me demokraci perëndimore e deri tek akuza ndaj tij për korrupsion dhe shpenzime marramëndse. Ndjekim materialin e përgatitur nga Departamenti Informacionit. Juan Carlos lindi më 5 janar 1938 në Rom, ndërsa jetën e tij që në moshën 10 vjeçare e kaloi në Spanjë. Ai është djali i parë i Juan de Bourbon i Battenberg,
dhe nipi mbretit Alfonsi i 13 i Spanjës. Juan Carlos i nisi studimet në San Sebastian, më vonë Institutin San Sidro në Madrid. Më pasaj u trajnua nga 55-a deri në 57-ën në Akademinë Ushtarake të Zaragozës. Juan Carlos më 1960-ën studioi ligjin, politikën ekonomike ndërkombëtare dhe financat publike në Universitetin Complutense, ndërsa më pas hyri në Palatin Zarzuela, ku edhe filloi angazhimet zyrtare. Vitet kalonin dhe Juan Carlos do të ngjitse shpejt shkallët e karrierës. Ai mori mbretërinë e Spanjës më 22 nëntor të vitit 1975. Në këto vite, mbreti i Spanjës fitoi famë të madhe për shkak të dhënjes fund të diktaturës së Francos dhe rikthimit të Spanjës në një vend me demokraci perëndimore. Për pjesën më të madhe, ka parë si një nga monarkët më popullor në botë, por kohët e fundit shumë spanjoll humbën besimin tek ai. Reputacioni i tij është errësuar pas një hetimi të gjatë korrupsioni që përfshiu vajzën e tij dhe bashkëshortin e saj, rast ky që ngjalli mjaft habie edhe për pjesën tjetër të botës, pasi korrupsioni në oborin mbretëror ishte i pazakont. Një tjetër rast që zbehi mbështetjen për mbretin Carlos ishte një udhëtim luksi në mes të krizës ekonomike të Spanjës në prill të vitit 2012. Do rikthehemi në informacionet nga kultura në vend. Ka gati 40 vjet që vallëzon në skenë me ansamblin kombëtar të këngëve dhe valleve në sajt interpretimit të shkëlqyer. Sot është një nga figurat më të njohura të valles shqiptare. Bëhet fjalë për Recep Çelikun. Channel One ka përgatitur edhe një profil për të e ndjekim. Ka gati 40 vjet që vallëzon në skenë me ansamblin kombëtar të këngëve dhe valleve. Në sajtin e interpretimit të shkëlqyer të valles popullore, sot është një ndër figurat më të njohura të valles shqiptare. Pasioni dhe përkushtimi ndaj valles popullore, dëshira për të dhënë gjithçka në mënyrë të përkryer dhe bukur, raport me simbolikën dhe estetikën e saj, larg çdo egoizmi apo kulti, e bën Recep Çelikun një nga më të talentuarit valltar që ka patur ansambli i valleve. Për Channel One, simboli i valles shqiptare të traditës, shprehet se pavarësisht përvojës, skena gjithmonë hipnotizon. Ka sekretin e vet që skena të hipnotizon, të fut në emocione. Dhe çdo artist kur futet në skenë, ai që është artist i vërtet, ka emocione. Unë edhe pse kam kaq vite rresht, sa vjen që do dal në skenë, bëhen duart aku, fillojnë emocionet, është publiku që e bën. Dhe sa herë që del në skenë, publiku ndrohet, pra emocionet janë gjithmonë njësoj. Recep Çeliku, i cili vazhdon të jetë po ai simboli i vallës shqiptare të traditës, po ai kërcimtar i shquar, shprehet se pavarësisht eksperiencës, ndodh që në skenë dhe të gabosh, por një artist i mirë di ta fshehë gabimin e tij. Çdo artist për shembull e ka nga një incident vogël. Nuk është vetëm një, janë shumë gjëra që ndodhet moment bosh, emocioni, ngarkesa e tepër. Ka rasti që edhe ndodhë nga njerë që utohesh edhe, pa e kap rrugës pra, për sëri. E kap rrugës pa kuptuar publiku, gjithmonë me vjallë. Këtu është ajo mënyra e teknikës. Recep Çeliku, i cili që nga viti 1976, është solist i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore, numëron në repertorin e tij artistik rreth 8000 shfaqe, ku ka interpretuar rreth 32000 role brenda dhe jashtë vendit. E ndërsa krimtaria artistike vijon të duar trukitet, për herë të parë për jetën e valltarit të madh Recep Çeliku, po përgatitet një libër, një biografi mbi jetën e tij, një botim që po e përgatit studiuesi Detedin Suli. Me tingujt melodios të valles shqiptare të luetura me kaq mjeshtri nga mjeshtri Recep Çeliku, ne kemi mbyllur edhe pjesën dedikuar kronikave, pra materialeve të përgatitura nga Departamenti Informacionit. Në këtë çaste do t'ju lënë në shoqërinë e rubrikës së kalendarit historik. Së bashku ju lë takim nesër në po të njëjtin orë në Info Morning. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim. Në 3 qershor të vitit 1965, Edward White, ecë për herë të parë në hapësirë, astronauti amerikan White doli nga sonda Gemini në një lartësi prej 260 km mbi tokë. I lidhur në anijen kozmike me një tub prej 7 metra që i sigurante oksigjen dhe komunikim, White përdori një mjet të veçantë për të manovruar në hapësirë. Edhe pse dalja nga anije ishte parashikuar vetëm për 12 minuta, White i kënaqur nga kjo eksperiencë
e zgjati ecjen në hapësirë deri në 20 minuta. Drejtori i udhëtimit në Houston ju deshta urdhëronte astronautin të kthehej përsëri në anije. Ecja në hapësirë në vitin 1965 tregoi se njerëzit mund të punonin në një mjedis armiqësor jashtë anijes së tyre të hapësirës. Jo më shumë se 2 vjet mbas kësaj ngjarje historike, astronauti Edward White vdiq nga zjarri ndërkohë që përgatitej për një mision tjetër në hapësirë. Në 3 qershor të vitit 1851, Ania Flying Cloud la New Yorku në udhëtimin e saj të parë drejt San Franciscos. Edhe pse Ania Flying Cloud ishte e re dhe e drejtuar nga një ekip i ri, ajo përshkroi 25.000 kilometra në një kohë rekord prej 89 ditësh, deri atëherë udhëtimi nga Kepi i Britit në skaj New York të Amerikës së Jugut deri në San Franciscos gjatë 150 deri në 200 ditë. The Flying Cloud ishte më e reja nga të gjitha anijet e ndërtuara nga kompania Donald McKay në Boston. Anijet e tij ishin më të zhvilluara se anijet e zakonshme tregtare. Vëmendja ndaj këtyre anijeve ishte drejtuar kryesisht në shpejtësinë e tyre sesa në hapësirën për vendosjen e mallrave. Këto anije, të cilat përshkruan oqeanet e botës, kishin emra romantike si Ulberi apo Shtriga e Detit, e cila theu rekordin e mëparshëm me 74 ditë nga New Yorku në Canton të Kinës në 1849. Sado të shpejta të ishin, këto anije nuk mund të fitonin ndaj anijeve me avull. Nga mesi i viteve 1870, vetëm disa anije si Reja fluturuese dhe Britanikja Cathy Sarks mund të konkuronin me anijet me avull duke u përdorur në udhëtimet e gjata ku qymyri ishte tepër i shtrenjtë. Rreth mesit të shekullit të 20, anijet e vetme të mbetura ose siç e quajnë ndryshe anijet e gjata, u përdorën për praktika nga autoritetet e forcave detare. Në qershor 1924, Franz Kafka lindi në Prag të Austro-Hungarisë, sot Republika Çeke, në Trekorik 1883 dhe vdiq në 3 qershor 1924 në Vjenë të Austrisë. Ai ishte një nga shkrimtarët e historive të shkurtra dhe romancierët më të mëdhenj të gjuhës gjermane të shekullit të 20, të shkruarit të cilit kishte të bënte vetëm me llojin e tij. Shumica e shkrimeve të tij mbetën të pambaruara dhe u botuan pas vdekjes së tij, megjithëse dëshira e tij ishte që ato të azgjësoheshin. Janë bërë ikona në letërsinë e perëndimit. Pjesa e tij më e njohur përfshin veprën Metamorfoza dhe romani i tij i pambaruar Procesi si dhe Kështjella. Mbiemri Kafkor ka hyrë në përdorim për të shënuar rrethanat e rëndomta të llojit absurd dhe surreal, zakonisht të gjetura në veprat e Kafkës. Kafka u lind në një familje çifute gjermanofolse, klasa e mesme. Fatkeqësisht, veprat e tij janë në shumicën e tyre të humbura dhe për më tepër nga vetë dëshira e autorit për t'i zgjuar ato. Kryesorja çka mund të fillojë një analizë për këtë shkrimtar është vënia re një ndryshimi rënjësor të formës në veprën e tij dhe në përmbajtje. Ai shpesh përdor një formë të veçantë dhe të thatë simbolike, ku majmunët flasin, njerëzit transformohen, portretizohen në monstra e të tjerë. Pra, një realitet jashtëtoksor për të analizuar bujtinën toksore në formën e saj më reale. Ky konstatim mund të duket kontradiktor në vetvete, por nis nga një simbolik surreale që të kërkon vëmendje për problemet e mëdha universale që prezanton Kafka. Kafka paraqen një të vërtetë të skajshme ku shoqërosjet artistike nuk janë me vlerë në veprën e tij. Personazhi përgjithsisht është njeriu i rëndomt, jo heroi që bën diferencën. Kafka injoron pa e marr fare parasysh esencën romantike të letërsisë dhe hidhet i tëri në kërkim të shpëtimit universal. Letërsia e Kafkës është një ambient i ankthshëm, është një situatë njëzimi e njëkohësisht një fataliteti. Kafka nuk është dekadent, ai është një portret i gjërave që nuk mundohet të rënoj, të mohoj apo të zgjedh mjete për ta zgjuar. Ai thjesht paraqet ftohtësinë, acarin e absurditetit. Kafka është një qenie gjeniu dhe pikëlluese njëkohësisht, sikur të qejë pashmangshëm dëshpërimi i një shpirti të lartë në realitetin toksor.